Тобто тільки мені вале. Dashur miq, ju përshëndes dhe uroj shikim të këndshëm të emisionit ton pasdite gëtuese. Të dashur teleshikues, ju përshëndetje dhe nga unë Arbi dhe ju uroj shikim të këndshëm. Jeta është kënaqësi që ne çdo të anë të takojmë me miqtë e emisionit ton, të luajmë me ta dhe t'ju japim atyre informacione nga më të ndryshme. Po Arbi, është një kënaqësi që të komunikosh me ata teleshikues që t'i kënaqim ata me lëra të shumta dhe të shumëllojshme që kemi përgatitur neve me informacionet e ndryshme e të tjerë. Por sot kemi edhe të ftuarit tu në studio. Ata janë nxënës të klasës së 4 të shkollës Emin Duraku. Një duar trokitje. Ata kanë edhe mësuesin e tyre, i cili do të na flasë neve se si punon ai me këta nxënës për t'ia u bërë orën e mësimit sa më të këndshme dhe sa më të kuptueshme. Kemi edhe dy gjyshe të cilat do të na flasin ne se si i ndihmojnë vogëlushit të tyre, si i afrojnë ata që ata të jenë edhe nxënës të mirë në mësime edhe shumë të pastër. Tani do të pyesim edhe nxënësit se cila lëndë ju pëlqen më shumë edhe pse. Por si fillim do të pyes profesorin e tyre, i cili do të na flas se si ja u bën më të kuptueshme studio. A pri mund të shpjegosh i pari lërat? Po, të e pyetjeve zbavitse. Loja pyetje nga letërsia, fjalët e urta ku do të them njërën pjesë të fjalës e urt dhe ju do të vazhdoni pjesën tjetër dhe loja provoni dijet tuaja. Kam gjithashtu edhe lojën me tabela, është loja bashkësia e shpendëve, ku këtu kemi kafshët e ujit, perime, fruta, insekte, kafsh dhe enë të guzhinës. Ju do të nga këto bashkësi që kam vendosur unë këtu, ju do të vendosni me këto bashkësin tjetër. Është loja e thyesave, ku ju do të gjeni se cilën pjesë kam vizuar unë këtu. Është loja e bashkësive, ku në tabelën këtu ju do të gjeni se sa pllaka, sa shufra dhe sa kube ka se cila prej bashkësive. Pra atëherë ka ndonjë që do të marrë pjesë në lojë? Shumë kjo vajza këtu? Atëherë mund të vish? Si quash? Adalika. Po, Ada, në cilin loj këtë dëshirë të marrësh pjesë? Të këpytë e zbavitë. Po, të pjetë e zbavitë, mund të mbash pak mikrofonin, me gjithë e pak të vështira. Ta mbaj unë. Atere, a mund të ndërtojt një shtëpi në mënyrë që të gjitha faqet të jenë të këpyrë drejt jugut? Ja. Mendonë se jo, nuk është përgjigje e sakt dhe unë do të them përgjigjen e sakt, mundet, por vetëm në polin e veriot. Atëherë në një tjetër që do të marrë pjesë në përlëra tona? Pa, a i djali aty? Për si quash? Anri. Anri, në cilin loj do të marrë pjesë? Në fjallët e urta. Në fjallët e urta, po, a i beket i fjallët e urta? Jo. Jo, unë nuk kam. Pa, mund të mbash pak mikrofonin? Të shikon, të zjedhim një fjallë të urtë për ty, ku unë do të them njërën pjesë të fjallës e urtë dhe djali do të gjë pjesën tjetër. Për të qënë e ëmbël jeta, do punuar, po si? Gjithë ditët. Jo, jo. Për të qënë e ëmbël jeta, do punuar, po si? Pika, pika. A e që bëm mjaltin? Si bletë. Pa. Edhe një tjetër do? Apo jo? Kush është gjumashe? Macja e shtëpis, shtronë të ngrën dhe minte... E shtëpis? Jo, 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 jo. Fqinjve? Fqinjve. Po, me gjitha tonë do të quaj fitues, sepse e gjithi fjallën në urtë të parën, po ndë një tjetër?